Përgjigja është po aty ku ishte që në fillim, që kur thuhet 2027, do të thotë që brenda 2027-s do të mbyllen kapitujt. Kështu që nuk e kuptoj pyetjen çfarë pritshmërish ke. Pritshmëria është që brenda 2027-s të mbyllen kapitujt. Dhe ne nga ana jonë, që t'ja dalim kësaj, duhet bëjmë të gjitha detyrat këtu. Dhe detyrat janë shumë të mirë përcaktuara kapitull për kapitull dhe plus edhe në planin e rritjes. Kështu që nëse sot ne marrim një vlerësim kaq pozitiv, kjo vjen si rezultat i detyrave të bëra deri tani. Por që ne të vazhdojmë të marrim vlerësimin pozitiv, duhet vazhdojmë të bëjmë detyrat. Dhe detyrat, se dua ta theksoj këtë si gjithmonë, ne nuk i bëjmë se na i kërkon Bashkimi Evropian. As që të kënaqim ata që nesër do të na miratojnë antarësimin në Paris, apo në Berlin, apo në se merri them Londër, po Londra ka ikë mbretin pa ditur në Rom. Ne i bëjmë detyrat për veten tonë. Çdo detyrë që ka ky proces dhe që bëhet këtu me sukses e bën Shqipërinë më të fortë dhe më funksionale si shtet. Për ne procesi i integrimit, i negociatave për antarësimit, i hapjes kapitujve, i mbylljes kapitujve është proces shtetbërje demokratike.